Në prekaz, historia u shkrua me zjarë dhe me gjak. Si në çdo mars jemi këtu bashk për kujtimin e një prej akteve më të larta të historisë sonë kombëtare, epopesë së ushtrisë shqiptare të Kosovës. Në ato ditë të përballjes së vullnetit për liri me aparatin e shtypjes, në prekaz, historia u shkrua me zjarë dhe me gjak. Toka u bë altar i lirisë e një familje u bë simbol kombëtar. Figura e kryekomandantit Adem Jashari e lidhur pasgjithshmërisht me fatin e familjes dhe të bashkëluftarëve të tij, u bë personifikim i vendosmërisë për të mos e pranuar nënshtrim. Kjo sakrificë u përjetësua në vetdijen dhe kujtesën tonë kolektive si mësim i përhershëm se liria paguhet shtrejt, sa ajo është vlerë e panegociueshme dhe e drejtë e patjetërsueshme. Në rrjedhën historike të përpjekjeve të gjata politike e shoqërore për të drejta, barazi dhe dinjitet, kthesa në prekaz artikuloi qartë aspiratën e popullit të Kosovës për çlirim nga Serbia pushtuese. Epopeja e UÇK-s u bë thirrje për mobilizim, për bashkim dhe për artikulim të qartë të synimit tonë për shtetësi dhe mbetësi. Qëndresa e familjes Jasharit prekazit dhe gjithë atyre që u rreshtuan krah tyre e pas tyre në udhën e çlirimit, përbën një trashëgimi të thellë politike, kulturore e kombëtare, prej së cilës buron liria e Kosovës dhe mbi të cilën u ngrit Republika jonë. Krismat e pushve në prekaz u përhapën larg deri te ndërgjegja e diplomacisë ndërkombëtare. Ato krisma zgjuan mbar kombin dhe shumë fishuan radhët e luftarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, duke shndërruar rezistencën në një lëvizje të pandalshme për liri. Zonja dhe zotëri, të nderuar të pranishëm, krahas së qenë një ditë nderimi, sot është edhe ditë reflektimi për rrugën që kemi bërë dhe për atë që na pret. Sot ne jemi shteti një popull i liridashës që gjithmonë është rreshtuar në anën e drejtësisë. Jemi Republika e një shoqërie që ndërton të ardhmen e saj mbi demokracinë dhe ligjin, mbi liritë njerëzore e qytetare, si dhe mbi vlerat civilizuese perëndimore. Ne e nderojmë sakrificën e Jasharëve, teksa forcojmë Republikën çdo ditë me punë të ndershme e me institucione stabile. Kjo është mënyra më e mirë për ta kthyer kujtesën në përgjegjësi dhe historinë në udhërrëfyes. Të dashur qytetar, përmes sakrificës së prekazit janë tejkaluar kufijt e një ngjarje të vetme historike të ndodhur në vendin tonë këtu e 28 vjet më parë. Ajo tashmë është besë e shpresë për popullin tonë, e pikë referimi për brezat e ardhshëm, si dhe çështje studimi e frymëzimi për studiuesit e akademikët mbar botës. Duke përkujtuar epopen e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ne riafirmojmë zotimin dhe besatimin tonë për një Kosovë të lirë, të drejtë dhe përparimtare, mbi historinë tonë të lavdishme e drejt të ardhmës sonë të ndritshme. Lavdi jetës dhe veprës heroike të kryekomandantit Adem Jashari, lavdi familjes Jashari, lavdi luftës së drejtë të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe të gjithë dëshmorëve e martirëve të kombit. Ju falenderit.